Tani etutje Shqipëria dhe Kosova do të funksionojnë me një pikë të përbashkët kufitare në Morinë. Në inaugurim ishte ambasadorja e BE-s në Tiranë, Romana Vlautin, ambasadorja e BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, dhe zëvendës kryeministrat e Shqipërisë dhe Kosovës, Senida Mesi dhe Enver Hoxhaj. Zëvendës kryeministra Mesi tha se rekomandimi që mori Kosova për liberalizimin e vizave dhe rrugëtimi evropian i Shqipërisë shtojnë angazhimet e qeverive përkatëse për sigurimin dhe menaxhimin cilësor të kufive. Do të ofrojnë shërbime për qytetarët dhe sipërmarrësit në kushtet më të modernizuara. Dhe këto janë jo thjesht standarde që duam të vendosim neve, janë standarde tashmë të vendosura nga Bashkimi Evropian. Pika e re e Morinës është një financim i Bashkimit Evropian. Ambasadorja Vlautine vlerësoi si të rëndësishëm këtë projekt i cili standardizon nivelin e shërbimit qytetar me atë evropian. Investimi përfshin kabina të reja kontrolluese, sistem elektronik dhe ndërtesën administrative, të cilat do të mundësojnë zbatimin e menaxhimit të integruar të kufirit. Pika e kalimit kufitar në Morinë mbulon pjesën më të madhe të qarkullimit të mallrave përmes Kosovës, si dhe pothuajse të gjithë trafikun turistik që hyn në Shqipëri nga Kosova.